Ja Rasul Allah, cila është xhamia e parë, cila është shtëpia e parë që është ndërtuar mbi tokë për ibadet? Kush e ndërtoi atë? U nis nga Jemeni me ushtrinë e elefantit që ta rënon Kaben. Gjithat histori e përmendin në një prej sureve të shkurtëra. Një namaz në Kabe e ka shpërblimin dhe vlerën sa 100.000 namaze në xhamia tjera. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, në këto ditë vetëm se afrohet një prej ibadeteve të mëdhaja ndaj Allahut azza wa jall, një prej shtyllave të rëndësishme të fesë së Allahut azza wa jall, një ibadet për të cilin bëhen gati besimtarët, bëhen gati njerëzit nga gjitha vendet e botës që të marrin udhëtimin e tyre për të realizuar një ibadet të tillë. Ky ibadet është haxhi. Ky ibadet është një ibadet madhështor, një ibadet i veçantë, një ibadet për të cilin digjen shumë prej zemrave të besimtarve, ndrojnë shumë nga mesi muslimanve që një ditë të vijë mundësia dhe atyre të shkelin në ato vende të shenjta e të adhurojnë Allahun azza wa jall me adhurime të ndryshme. Ne lutim Allahun azza wa jall të gjithë ata të cilët kanë qenë në haxh, Allahu haxhin e tyre ta pranon. Të gjithë ata të cilët janë duke u bë gati për të marrë udhëtimin e tyre për në ato vende, Allahu gjithashtu gjitha ibadetet e tyre tua pranon. Të gjithë ata të cilët ende nuk kanë qenë në haxh, zemra ju digjet, shpirti ju përmallohet, mirë po mundësit nuk janë, e lutim Allahun azza wa jall që të gjithëve Allahu haxhin tua mundson. Vëllezër të nderuar, nisen besimtarët nga vende të ndryshme, jo rastisht, jo për një gjë të thjesht, jo vetëm për të kaluar dhe vizituar vende të ndryshme, jo për turizëm, mirë po për të adhuruar Allahun azza wa jall në shtëpinë e lashtë, në shtëpinë e shenjtë, në shtëpinë e bekuar, në Kaben e madhruar, në Kaben, në atë shtëpi e cila u ndërtua mbi sipërfaqen e tokës e para për të adhuruar Allahun azza wa jall. Tha Allahu në Kur'an: inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Shtëpia e parë e cila është ndërtuar për të adhuruar Allahun azza wa jall është ajo e cila është në Mekke, mubarakan, ajo shtëpi e
bereqetshme, wa hudan lil alamin, është udhëzim për gjithë njerëzit. Ajo shtëpi e para për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet dhe i than: ja Rasulallah, cila është xhamia e parë, cila është shtëpia e parë që është ndërtuar mbi tokë për ibadet, për adhurim dhe Allahut? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ajo është Kabeja. E pastaj than: ja Rasulallah, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj është ndërtuar Mesjidul Aqsaja. Than: sa ka ndërmjet tyre ja Rasulallah, sa kohë ka ndërmjet tyre? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: 40 vite. Pra Kabeja është ndërtuar e para mbi sipërfaqen e tokës për të adhuruar Allahun Azza wa Jall. Kush e ndërtoi atë? Disa nga dietarët kanë thënë Kaben e kanë ndërtuar me lajket. Disa kanë thënë Kaben e kanë ndërtuar Ademi alayhi salam. E disa kanë thënë Kaben e kanë ndërtuar Ibrahimi alayhi salam. Mendojmë që më afër, në bazë të gjitha argumenteve, mendojmë që më afër është se Kaben e ndërtoi Ademi alayhi salam dhe njerëzit e adhuruan Allahun në Kabe prej kohës së Ademit alayhi salam, brez pas brezi, gjenerat pas gjenerate, derisa Kabeja u dëmtua, mbetën themelet e saj, mirë po nuk mbeti ajo. Atëherë Allahu Azza wa Jall e urdhëroi Ibrahimin alayhi salam edhe njerë për ngritjen e saj, për rindërtimin e saj. Ibrahimi alayhi salam e dërgoi bashorten Hajerin në Mekke dhe dërgoi Ismailin alayhi salam në Mekke dhe i la ata të vetmuar dhe u kthye në Palestinë. Pastaj Allahu Azza wa Jall, pas një kohe, pasi që Ismaili alayhi salam u rrit, Allahu e dërgoi dhe e urdhëroi Ibrahimin alayhi salam që ta rindërtojnë dhe ta ringritin Kaben edhe një herë. Tha Allahu Azza wa Jall: wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Ismail. Kur Ibrahimi alayhi salam dhe Ismaili alayhi salam e ringritën, e ndërtuan Kaben mbi ato themele që kishin qenë, ngritën atë dhe u lutën dhe than: Rabbena taqabbal minna innaka antas samiul alim. O Zot, ne e bam këtë ibadet, ne e realizuam këtë urdhër, e quam në vend obligimin, e ngritëm Kaben edhe njëherë. O Zot, pranoje prej neve. E lexoj këtë ajet Uhejb bin Urdi, i cili duke i lexuar këto fjalë të Allahut Azza wa Jall i rjedhën lotët. Than: por çfarë arsye po qanë, çka ka në këtë ajet që të ban të derdhësh lot? Tha: subhanallah, Allahu Azza wa Jall është ai i cili urdhëroi Ibrahimi alayhis salam e çoi në vend urdhrin e Allahut, e çoi në vend obligimin për Allahut, e ndërtoi shtëpinë Allahut dhe në fund pati frikë: a do t'ja pranon Allahu ajo? U lut dhe bani dua: Rabbena taqabbal minna. O Zot, pranoje prej neve. U rindërtua Kabeja dhe vazhdoi adhurimin në atë vend të shenjtë, në këtë shtëpi të bekuar, brez pas brezi, gjenerat pas gjenerate, derisa erdhi koha që një prej zullumqarëve të mëdhej në prag të ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i quajtur Abraha, u nis nga Jemeni me ushtrinë e elefantit që ta rënon Kaben, që ta rrezon Kaben. Allahu Azza wa Jall gjithat histori e përmendi në një prej sureve të shkurtëra, në një prej sureve të njohura. Tha Allahu Azza wa Jall: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. U nis ushtria e elefantit prej Jemeni për ta rrëzuar Ka'ben. Allahu Azza wa Jall e bllokoi, e shtangu elefantin e tyre, u ndërprej ushtria, nuk pati mundësi të vazhdon. Allahu Azza wa Jall dërgoi zogj prej qielli me gur në gjuhët, në gojet e tyre, me të cilët u shkatrua gjithë ushtria e elefantit. Allahu e mbrojti Ka'ben e bekuar. U tubuan idhujtarët pas një dëmtimi të Ka'bes. U tubuan të gjithë që ta rindërtojnë Ka'ben edhe një herë. Mirë po, e grumbulluan pasurinë e tyre. Pasuria e tyre nuk mjaftoi. Edhe ata e dinin që Ka'beja është shtëpia Allahut. Edhe ata e dinin që ajo është e shenjtë. Edhe ata e dinin që ajo është e veçantë. Venduan kusht që nuk do të pranojmë për rindërtimin e Ka'bes as një lloj pasurie e cila vjen nga harami. Do të rindërtohet vetëm me pasuri halal. Pasuria e tyre nuk mjaftoi që ta rindërtojnë dhe ta ngritin atë në themelet që ka qenë në kohën e Ibrahimit a.s. Atëherë e shkurtuan atë, e rindërtuan në formën e cila është sot në 4 orë. Megjithse Ka'beja ishte më e gjatë dhe nuk ishte 4 orë, nuk mjaftoi pasuria e tyre për ta ngritur ashtu siç ka qenë, e ndërtuan në këtë formë e cila është sot, dhe pastaj e shtuan një gjysmë rrethi i cili është hijri, e rindërtuan Ka'ben, e shtuan këtë rreth që njerëzit ta dinë se Ka'beja është deri në atë vend, dhe në tawafin e tyre mos të hynë në mes, që tawafi i tyre të llogaritet. Pastaj erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, sikur mos të ishin Mekasit, të cilët janë fillestar në fenë Allahut, do ta kishim kthyer Ka'ben ashtu siç ka qenë më herët në themelet e sakta të saj. Ka'beja, kjo shtëpi e lashtë, kjo shtëpi e shenjtë, vizitohet nga miliona njerëz nga gjitha vendet e botës. E si mos të vizitohet kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, një namaz në Ka'be, një namaz në Ka'be e ka shpërblimin dhe vlerën sa 100.000 namaze në xhamia tjera. Një namaz në Ka'be, andaj atij që Allahu Azza wa Jall i mundson që të arrijë në Ka'be, që të bie në sejdë, që të ban tawaf, që të ban ibadete të ndryshme dhe të mëdha, atij Allahu Azza wa Jall i ka dhënë një mundësi të madhe dhe një mirësi të madhe. Do të vazhdon Ka'beja, do të vazhdon haxhi, do të vazhdon umreja. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pas popullit Ya'juj dhe Ma'juj do të vjen Dejjalli, do të vjen populli e Ya'juj dhe Ma'juj, do të shkatrohen, do të përfundojnë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pas popullit Ya'juj dhe Ma'juj do të vazhdon haxhi, do të vazhdon umreja. Në hadithin tjetër tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të bëhet kiameti përderisa do të ketë haxh në Ka'ben e bekuar. E në momentin që nuk do të ketë haxh, në momentin që nuk do të ketë umre, në momentet e fundit që nuk do të ketë edhe Ka'be, atëherë do të bëhet kiameti. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të gjithëve të na mundson adhurimet në këtë vend të bekuar. Allahu të gjithëve të na mundson rukut dhe sejdët në Ka'be. Allahu të na mundson tawafin në Ka'be. Të gjithë ata të cilët janë bogati, përgatiten, mallëngjehen, do të nisen për në këtë udhtim të madh, për të realizuar këtë ibadet të veçantë. E lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu gjitha ibadetet tua pranon. Të gjithë ata të cilët ende shpresojnë, ende ëndrojnë, ende përmallohen, nuk i kanë mundësitë e tyre, e lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu atyre haxhin dhe umren tua mundson. E lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu ibadetet tona të na pranon, gjunahet tona të na fal dhe të na pastron, nga dënimi i tij të na shpëton, në xhenetin e tij të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.